Do të ecim të temi të tjera zhvillime ku një grupim qytetarësh dhe lëvizja për Vlorën kanë depozituar këtë të premte kundër koncesionit të parkimeve, një kallëzim penal për prokurorinë e qarkut të Vlorë kundër ish-kryetarit të bashkisë Shpëtim Gjika, si dhe kryetarit aktual Dritan Leli. Një grupim qytetarësh dhe lëvizja për Vlorën kanë depozituar këtë të premte kundër koncesionit të parkimeve një kallëzim penal në prokurorinë e qarkut Vlorë, kundër ish-kryetarit të bashkisë Shpëtim Gjika, kryetarit aktual Dritan Leli, Këshillit Bashkiak 2009 e në vazhdim, prefektes Etjona Hoxha dhe kompanisë T-Spark për shkeljen e të drejtave themelore të qytetarëve, cënimin e rendit publik, shpërdorimin e detyrës, vjedhje dhe dëm financiar dhe moral të qëllimshëm ndaj qytetit dhe qytetarëve vlonjat. Shkak është bërë shkelja e qëllimshme shumë ligjeve për dhënien e koncesionit dhe paligjshmëria konstatuar për shkeljen e kodit penal dhe specifikisht neni 293 mbi pengimin e qarkullimit të mjeteve të transportit, te kalim të kompetencave ligjore nga T-Spark dhe shpërdorimi detyrës me mos veprim nga organet vendore për të parandaluar dhe ndaluar këtë paligjshmëri. Si përfaqësuesi ligjor i lëvizjes për Vlorën, një grupi iniciator i disa qytetarëve të Vlorës, dorëzuam sot një kallëzim penal pranë prokurorisë rrethit Vlorë kundër gjithë anëtarëve të Këshillit Bashkiak Vlorë, gjatë viteve 2009-2013, kryebashkiaku Shpëtim Gjika, kryebashkiaku Dritan Leli, prefekti Altiona Hoxha dhe administratori kompanisë T-Spark. Ky kallëzim penal u bë në vazhdim të gjithë ankesave të vazhdueshme të qytetarëve vlonjat, të cilët e shikojnë veten e tyre të pafuqishëm dhe përballë një koncesioni krejt të palishëm, i cili vazhdon të jetë në fuqi kundër gjithë dëshirës së qytetarëve të Vlorës. Ne si qytetarë jemi të ngopur me thashëthemet e kafeneve të ish-këshilltarëve, ish-kryebashkiakëve apo ish-ishave në lidhje me aferën mafioze të koncesionit të parkingeve. Ai kërkojnë prokurorisë, hetoj të gjithë personat përgjegjës dhe dërgoj para gjykatës ata që qëllimisht kanë dëmtuar rënd financat, dinjitetin dhe drejtat ligjore të vlonjatëve. Nuk mundemi të lejojmë bashibozuk, mafioz, bandit dhe ajdut që ta marrin nëpërkëmb qytetarin vlonjat. Vlora është e qytetarëve të saj, e simboli i pavarësisë kombëtare dhe nuk mundet të mbasi sovranitetin mbi hapësirat e saj publike të një kompanie dyshim me pronar panjor. Ftojmë të gjithë qytetarët të bashkohen këtij aksioni civil dhe do ndjekim çdo rrugë ligjore, çdo mjet demokratik për të ndaluar këtë aferë mafioze dhe të jashtëligjshme. Nuk do të jetë hapi i parë, do të ketë vazhdimsi derisa të gjithë qytetarët vlonjat të jenë të bindur dhe të vetëdijshëm për atë që po ju ndodh. Ne të vetëm një që kërkojmë nga organi akuzës, si një nga organet më kompetente në qytetin e Vlorës, ta zbardh që të gjithë ne si qytetar të jemi të vetëdijshëm që Këshilli Bashkiak e ka bërë këtë veprim apo se kanë bërë këtë veprim. Koncesioni shumë përfolur i parkimeve ka nisur operimin në 22 rrugë të qytetit të Vlorës në muajin gusht pas përfundimit të fazës informuese. Ndërsa kontrata koncesionare nënshkruar me Bashkinë e Vlorës është me afat 15 vjeçar. Nga ky koncesion Bashkia e Vlorës përfiton vetëm 100 milion lekë të vjetra në vit dhe 2% të ardhurave vjetore të kompanisë. Qytetarët vlonjat duhet të paguajnë 50 lekë për orë për qëndrimin në vend parkimit, ndërsa në rast mospagese ndëshkohen me tarifën shtesë 4500 dhe bllokim gome deri në shlyerje të pagesës.